Përshëndetje Alketa dhe për ju dhe shikuesit që janë duke na ndjekur në këtë edicion të lajmeve qendrore. Siç e thatë edhe ju, Kosova ka debutuar në FIA Motor Games, organizatë, në fakt organizimi i cili vije për edicionin e dytë nga FIA, organizata botërore e automobilizmit në botë, pasi më herët në vitin 2019 e njëjta ngjarje ishte organizuar në Rom. Kësaj radhe Marsea ka pritur këtë aktivitet me 72 shtete me 500 garues, më tepër se 500 garues, e Kosova prezantua me 5 garues. Të gjithë garuesit tash kanë patur prezantim prezantimin e tyre gjatë garave që kanë patur preliminare, sikur se edhe testive, ndërsa atash pritet që në ditët në vazhdim të shkojmë në finale. Madje lajmi i mirë është që në dy kategori kemi arritur që të kualifikohemi në mesën e 16 më të mirëve për të pretenduar që të shtunën ose të djerën në fundjavë të arrim mbase edhe në podium. Këtë kanë arritur garuesit që marrin pjesë në Autoslalom, Ermin Ratopalli dhe Valonia, ndërsa Baran Karabeg dhe Rea Gashi nga kartingu në slalom, gjithashtu kanë arritur që të garojnë tutje. Në garën e autoslalomit, Kosova do të ndeshet në të 16-ën e finales me Gjeorgjin, ndërsa në atë të kartingut në slalom, Kosova do të ndeshet me ekipin shumë të fort dhe favorit Polonin. Gjithsesi, vlen të përmendet pjesëmarrja edhe në një kategori tjetër, Visar Gjikollit, i cili më herët e ka përfunduar garën pasi në raundin e fundit para finales, para inkuadrimit në raundin eliminator, nuk e arriti që të kalonte më tutje. Gjithsesi, një përvojë e jashtëzakonshme e tërë ekipit të Kosovës, rrugëtimin e së cilit e vazhdoi një pjesë e tyre, e për detaje tjera do t'ju sjellim edhe në edicionin e sonte të Sport Plusit dhe në edicionin qendror të lajmeve sportive të dielën në orën 21:30. Faleminderit Ardan për këto informacione.